Në përëndësi dhe i pon vetë janë qefë dhe i pëlqenë që ti shko nga mrapa dhe i kërkon shpjegim. Nuk është... Me i shpi, mos më ndërprit zemër të lutem, me i shpi jemi, do të rastisi. Për bav, apo anësh, do ullesh rastësisht, do se ti nën vete do e kesh me qëllim, do i ullesh apë rastësisht se s'ke putu ullesh tjetër, dhe aty të pak hidhja. Po jo ti shkosh ta kërkosh, sepse... Se kam përpim. Sepse... Dhe prajmi që unë kam komentuar lojën e Hedit, dhe kam thonë, në ndryse Hedi shko nga mrapa Romeo, se Romeo është lojtari fort. Pse është lojtari fort në pyrin vlej malë? Thash, në këtë mi është lojtari fort, se përse përbët shtipit. I ka bërë detyrat e shpis më shumë se ne. U ka vetëm ajo fjalia. I ka bërë detyrat më shumë se ne për Donaldin. Dhe u hodhë këtu. Dhe mua Romeo, për së dyti, në prime, më poshtëroj. Dhe mrapa prime-it, unë i kam shku, me kam kapur të dera, dhe i thash, Lalë, të të shpjegoj qiki, thash, sepse unë se kisha me të keqe. Është kap vetëm një fjali, po unë isha duke të lartësu, tu isha duke qytë lojtarë të fortë. Dhe si ma mori këtë mrapa, ma mori ja keqe ti, shpjegimi që bëri mrapa. Merë di, Roza vjen, Roza dhe të fletë dhe vjen nga mrapa i të të Si ma përktheu si e linë që unë desha me kap, le të thonë Lalë, unë s'ka poshtëru të. Ama, nërvesh pak se raportin që i ki të rike me ta nuk i ka pas Roza për fillimit, se ndryshe e kini raportin. Po prej, pikrisht, edhe pasaj më thot ti më je larguar mua. Ko, unë jam larguar në ti? Në që më larguar? E ti shkam nejtë në vendin tim. Nuk jam larguar. A menoni që jam larguar? Do të dytin i larguar. Që një i të dhët. O shpirit, më kështë është largu njerë. Këtë është e kuptushme, se ka ndodhë, po. Kam një gjithmonë me ju. Nuk është qaj afirmitet. Êshtë e kuptushme, normal që... Nuk është i njëti afirmitet, si që shëgjë pas. Që e ka me personin e vetë, nuk është që i shkonë. Nuk është i njëti. Nuk kam dhënë kohë, kur ka qeni stresuar me Lisin, i kam dhënë kohë. Edhe që kam dash me folë që pëse të kanë gjellë ajo gjoja e zëngjirë dhe pëse s'ke ardhë ma këtë kanë gjellë në prarë. Mirë, a i gjellë në kohë, i bjetë që ti e largu, a i gjellë në kohë. Jo, së është largu në sensë... I kam dhe në kohë në sensë mos me i marë frimën me njëtë aty këptanë. I kam dhe në kohë në vetë se e kam pas shumë të stresumë. Me i shpijemi, me i shpijemi, herë të avonë gjitha ne do të plasemi të bame. Po jo të vitë më thonë, a As me qesh nuk mund të të atoja kur ty. Ishe këtu ti, duke kalu, aty rri që të kësha për derën. As me qesh nuk mund të atoja kur, as me qesh nuk mund të atoja. Dhe Fationi ju këthe ytë, ytë të fasë të goja. Ju këthe Fationi. Dhe ja tash, sepse po qesë të gjithë se si qdo njëri të regon vetë në vetë. Unë futet në tri për shoqa, që unë e kam kundështarë atë. Kjo e ka një fa më njërë e lata atë mira, dhe po të atoja vetë të mund Fationi, dhe i tha, hytë të fasë të goja, pra ndaj dhe ja thash. Edhe unë e komi. Se po ta kisha të gjuve të mund, dhe ka përdia, dhe maja për vete. Unë se kam një, se kam qime shpeci, sepse Bledioni po fliste, ishte një slajvi. Dhe a thash për kishte Fationi në afer. Për të më ditë edhe kur e thuj gjënd e tjetrit, kur janë dzirë tjetrit gjënd. Me dëshmitari në afer, se këshu, unë të them të shiko se ti kalove dhe a i thashtu, Ti ikë nga unë tani dhe ti më futesh kërfa, kjo do të më fusin shërë mu me kundështarin. Kjo do të më fusin shërë mu me kundështarin e vetë, pra ndaj ma thotë mu, nuk i kam qëfë këto gjona, më kuptonë ku e kam lojën time, që unë e dëgjë fjallën e tjetrit, po nësë është dhe dikush tjetër që e ka gjubash me mu, ruja të tjetrin ku bëhet me viktimën, në rrasë një koke që sulmu si viktimën, dhe ulem i dhe a themë. Se di? Zjerë shkua, e më dullata. Të pishina. Jo, se ka ati, po këta këta që dohanin dalë. Alo, alo, si në shku. Të pishina i ti do, hejtin gjumë, Romeo të lo. Si isha duke ngrënë në mbëllësia. Po e kushe. Kushe? Aja që i përgjë planë. A, se kena pahit? Nuk e di. Êshtë duke? Êshtë duke? Mësështë të dhoma... Mësështë të gjumë? Juli, kujtës mikrofonën. O, Jull Deda, edhe kur më përkëdhel të shof me i natë, se the ma ka me të fut me. Erdi tesh ma të bërë një këshonë. Gjo, ti mu me mu mos ke... Ti zdu t'kesh mu as një pikpytje. Sa? Po zdu t'kesh... Big Brother i është plot pikpytje, zemër. Me mu mërë thash, si person, o njëri. On t'i thash gjo që me ndërë djetë. Po pra po, asë ka ardhë, kur të edhe thash, kur t'vi... Rose, që të them për Jurin, a ja gjej gjithmon anën e mirë se së mbesan? A i them gjithmon jo s'ta bënë me shqip? Që ishte e më marrë? Që ishte e më marrë? Ishte këshmë...
nuk më leverdis fare të jap komente të tilla. Nuk influencer nga asnjëri ta dish. E para dorën në xhep se më. Gjithmonë rrim me dorën në xhep më buri dhe sot nuk se rrisi gangsterë. Pse rrisi? Jo, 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 më pëlqen. Ja, pëlqen. Iku, pse marr mos e ke ftohtë për shkak? A ke anë? Do flas gjithmonë. Hajde, sa shumë bukur. Po dhe nga përdoj më ardhë, po ardronë. Pasë mbëllësire, ja fosë si pjatë fasule. Vedëm vishë gjokëshë, nuk është që fëtotë, është që qitë, po. Po, po ardronë, ma veni jo këne, na shkojmë anë. Po, jo më lele, hajde rrimë për qefë, shkojmë e vim kur dumë. Dhe o hapësh, nuk është në turnë. Po, shpeti, janë zirë, janë shumë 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 shumë. Ato kafshë të shi, nuk kanë nevojë më kujdesa shumë, se nuk doja morim qumshin. Sa, gjunaf. Qumshin doj meresh e po të plëcojsh e sfida, po të shi, gjunaf e a heq. Se e pinë qingjat. Okej, mirë pra. Po, e të drejtë. Vetëm do mbledhin vezët atje. Ja kena vuat e sipër. Roz. Dhe me përna. Ganesër do flas keq për këtë. Ganesër. Jani sot po lesë. Jo se do kthehet rotacioni dhe do flas mirë. Ganesër gjonat më të qija do të them. Po si patë? E kapi do ja fus kot. E kapi. Desa. Edhe po si patë do ja fus kot. Do ja fus kot. Mamë. Qa bot më për e? A, ba, më. Këtë ka bërë të? A, ja. Të i të infarkë. Po, më... Kjo është bullizim? Jo, së është bullizim. është bullizim. është dhunë, është dhunë. është dhunë, jo bullizim. Jo është bullizim. është i rënuar. O ka i qikësa për ta provuar, mas të mbëlsirës që ëngra fiks një tasë fasunë. Gjithë si, unë po ngell pa fjallë. A, më tha mu që e ftyrë, dhe. E hëngra më si rëndë. Të themi gjë. Ej, të themi gjë. Në këtë lojë, di kush më ka lënë pa fjallë atërë. Se Rozën e prisja që... Në jo, këtë këtëm. Rozën e prisja që t'ishtë këshu. Gracianën e një fja nga jashtë. Në cilë lojë? Në Big Brother? E dhja që... Të dy, i një fja nga jashtë e dhja që ishtë këshu. Pak një fja dhe ty nga jashtë, por nuk e prisja që dhe ishtë këshu. Të kjo nuk e prisja? Jo, është për mirë. Nuk e prisja që të ishe kështu. Prisja më të keq. S'kena nejt shumë. Të prisja më keq. Jo, më se sa mi keq, më se në nëgjën në gjinë qimë. Edhe Fationi nga mi duk, me në malë. Se më marë shumë, se më shumë. Jo, se kom pritë keq. Në shumë shumë një bukën vetë. Do vinë atje se shumë bukë. Po, po vinë. Qëtash po veshëm. Shumë bombo po po vëse. Po, po, po vinë. Edhe dukosat, në më thënë. Ej, hajtë rrimë atje sa shumë bukur, për zotë. Po, me nëzi fullë, me nëzi fullë, jemë komplimit dhe me nëzi. Atje sa shumë bukur, vishë nga hajtë. Po dhe që e që e nga kemë tuarë, s'ki nevoj ishë me nga thirë. Kemë tuarë. Do marim një birë edhe do vim të apima këtë. Gjisë si, që ke që rrimë e netit, s'ke më shokë, kalam vetëm, kalo gazi vetëm, je i vetëmuar. Je i vetëmuar, je vetëm, edhe po kërkon shëqërime në. Je vetëm si kthehet të rrota, kush kam i vetmuar deri dje? S'di ku mi gjujt sipas ka vënë as për lugu. Es mi lund çto një herë. Është vetëm i ulur. Mi bukin bashk. E mos po ngjitet kjo. Po shumë mirë atje si. Apo mirë ta pas ka të mesh. Am nive. Kush e dora kim? Mishin me shtia pat. Kot pa lidhit. Pra kjo, bu. Kushe kalon mishin jashtë? Kushe është e lavanderia? Unë për kalaxë. Asë karlë të më, e? Ma vjene i budgetit, mojmë në të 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 nashtë. Po mu pëse pleni gjimë më lavanderi, se kam më tukë që. Se më lini, unë se më bërë lider, po të bërë më lider, ti do rishë për qevin të. Vetë më lavanderia të ju la. Fare më fare. Qasë më shepë syni. O do rishë për qevin të, mos bërë shasi punë, o do rishë të pjato. Lavanderin. Jo, o për qefin të, të dy rrugë pra. O të pjatat, o lavanderithë. O lavanderithë. Ja, këto dyja, s'ka tjetër. S'ka opcion tre. Po, më qa do më bësh? Ti ke o të fitxanat, o të... Të lavanderia, për shemë. Zdit, përdo lavatrice, dhe ju shkatroj. Dhe ju pëjsh punë. Shoqe jo të rikja, mund t'i struktoj. Aaaa... Ne kam qënë bizamat e mija deri këtu. Centrifuga këshu. Po... Kanë hi në ujë. Janë keqë. A mungojmë në aty të ferma? Ju mungojmë, ju mungojmë. Jo, ma ja pa. Prania jonë. Pa, është ambjen shumë simpatikë. Po, unë me ardhë aty, është gjë tjetër, është atmosferë tjetër, është... I këndoj pulave. Aman Marike, aman. I këndoj... Që ka fshë shenë atë tjërët? Dele, dhi, pula, gjel. Keca dhe asho qingja. Edhe gjela femër. Edhe gjela femër. Gjeli femër, si ka emë.
Roz, është një mur mes Shqipërisë dhe Malit Zi. Një mur i ngritur kështu. Te e Shqipëria, te është Mali Zi. Tu sipër është i gjel. Ai lëshon një vezë, gjeli është shqiptar. Nga shkon veza këtë apo këtë? S'ka logjik, gjeli nuk bë vezë. Bravo, Roza, je shumë e mirë. Disa ka që e thënë përgjigjën të këtë. Mërte? Shësi e cërë. O, zërë, që do që që bësh, i mamë. Unë e gjithë, e di që fundit ti ke simpatit. Paske e erdhur ti? Unë kam respekt shumë për babin atit. Po dhe për Julin. Ke simpatit për Julin. Po, kam, por, në ngjarjet që ndodhin këtu, nëse unë jam dakord me atë zemrë, dhe i bitimes. Normal, ku si e dakord. Nëse më shtyn, do e shty. Tjetër gjë që unë jam baj i natin. Unë Julit si mbaj do t'i natë, kjo po. Si që e kjo, Heidi nuk më bani natë. Se më urdi afer të prajmi, edhe më shifë të tërkon dhe më flisë të tërkon. Si më bani natë? Nuk më bani natë. Unë për shumbulli natën si jam baj, unë t'jam baj një ditë. E këtje ke vëndre që unë jam tipi që mund të mërzitem edhe baj natë dhejt nesër me nëse bëhet fjallë. Nëse të kalonë. O, zoti mal, ja, kam fillu të rritë publat njerëzve. Shumë keq. Shumë keq, po i rritën publat, menojnë se... Më shumë nga gjithë publat janë rritë i ledionës. E di qa po më pëlqen? Që meritoni deri në fund, po manë miqësin me mua. Sa doj që mund zje me partnerën e ti. Sa doj që a i e manë. Dhe e të regon vetën që është ta manë besnik. Për zotën tjerët mund të thujnë qëfar të dojnë, jo për është këshu, jo për është ashtu, me mua është duke të regu, jam habitshme. Se unë edhe e provokoj. Provokoj, që si them të shkretit? Qa nuk i them? Edhe aji kur nuk më lëshon. Ruan balancat. Kur nuk më lëshon për zotën, edhe mua është duke më habit kjo gjë. Aji që ndronë fjallës vetë. Jo, është vërtet besnik. Se ku është bërë, ku është bërë. Është burë, o gocë, është burë. Ko t'i thënë, je kalama, je këshu, je shu. Meritoni është burë. Me mua personalisht, është duke më tërgu besnikëri. Gjoj që s'pë e bëjnë tjerët. E di qa folëm dje me Fationin, edhe me Artëm, diskutonim për Meritonin, dhe Meritoni është ka sëmu Sarën, që është e dashur e shokur ti, dhe Meritoni e ka shok barë dhe një ashtë, po thoshta. Në story e gjona bashkë. Ndëko, Heidi i bie ka sëmu Meritoni, dhe Meritoni nuk e shkëthy. Po, ja kam thënë këtë gjonë. Tani, po që se je tipi që e ke të dashurën e shokut edhe s'pyt, maja. Sa i poshtër të që je. Je shumë i poshtër. Hajde, se është bugur, hajde. Erdëm. Sa të flasim i të shikeq për ty? Erdëm. Pa halë që të fletë edhe atje, se se kam probleme. Edhe do vim. Jo, se kena frik nga ty me ti thonë gjonet për balë. Ti erë, ke fillu me pas frik me ta mom. Kam frik nga ty jule dhe si ti them do të gjonet për balë dhe ti them nga mrapa. Shumë frik kam. Po më drillen gjujnët, po më drillen. Edhe po, këtë gjoja kam të që s'ka më në respekt, ma respekt për të dy. Ne une kam vërre që më fillim këtë gjoja. Jo me abuzu që këtë bardi që është më i qetë. Po me mu, është besnik. Kush? Ti. Që kur si më kom besnik në nëjga. Për ty po të diskutoni më jetë. Qa the zonë për mu? Po thoja që ti është... Po diskutoni qa më është thënë mua, se unë se kam vënëre, unë se kam vënëre, as debatin e Sarën që patë se kam qënë të kë dhëma surprizave, dhe as kur je përplas me Heidin, unë si kam vënëre, s'kam qënë. Më është komentuar që Meritoni e ka shumë shok bardin, jashtë, jeni miqë, keni dalë dhe në përstori me njëri tjetrin. Kom shok. Bravo. Dhe të dashurës të bardit, kur s'ka pëlqyër logika dhe si pajtu me atë, i ke ra dhe i ke sulmu, i ke thonë edhe do të qisë për shpisë. Ndërko, nga nga tjetër më thanë, nga nga tjetër, Heidi, i ka ra Meritonit, dhe Meritonit nuk i kthehet si që është këtë Sarës. Ja, jemi këthyrë, një i kumë këthyrë, njëjtë. Njëjtë të situatë edhe Heidit. Po Heidi u tërhek me njëherë. Êshtë tërhek, e? Êshtë tërhek me njëherë, jemi tërhek me njëherë, ju morë këtu, ka që në meromi unë bashkë. Dërsa Sara e ka mojtë atë qëndrimi, dërsa me Sarën e kemi posë diskutimin cilin ka vazhdu në diqka tjetër.
Dhe me Hedin, unë e kumi, i kumi ke se kum shti një erë për shka këtimin ka qaj, që si jom di mirë, ne? Po aty s'ka pas fare edhe, me rëmë. Po, edhe s'ka pas fare, ka qenë qysh fillim, kemi diskutu, i kemi mbyllë dhe për arsye, kjo ka ndodhë dhe me vesin, për arsye që ka qaj dhe kanë thonë, pse unë jom tërhek, kur e kum po që është ndjeshme, jom tërhek, kur ka vazhdu, kum marë prej ato, kum diskutu këto dhe këna ndonë në prajmë në edhe. Gjësësi, dhe është tërhek, ajo jom tërhek unë dhe s'kena diskutu. Gjësësi, mund të thonë të tjerët, nuk je që ndrushim, që influencosh, që nuk je besnik, nuk... Se cili po thërë për se cili në gjithë shka? Me mu, nuk, që unë kam pas shumë debate me partnerën të ndë të dashur. Mm. Edhe je tregu shumë korrekt. Edhe je tregu shumë korrekt me mu. Kur njetë, edhe... Si fut kur nuk je, nuk je shumë besnik. As me gazin, në hejti kena pas debat, jemi tërhet